Tre punonjës policie në komisariatin e Elbasanit janë pezulluar nga detyra pas një vendimi të gjykatës me qëllim hetimin e mëtejshëm të një rasti ku një indaluar është larguar nga ambientet e komisariatit. Agjencia e mbikëqyrjes policore ka ekzekutuar vendimin e gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Elbasan për pezullimin nga detyra të tre punonjësve të policisë së shtetit, të cilët dyshohen për vepra penale të shpërdorimit të detyrës. Sipas informacioneve paraprake, efektivët nuk kanë marrë masat e nevojshme për ruajtjen e shtetasit Bardyl Zagolli, të ndaluar më datë 3 qershor, i cili më pas është larguar nga ambientet e komisariatit. Persona ndaj të cilëve është vendosur masa e përkohshme e pezullimit janë nën komisar Alfred Zhupani, 35 vjeç, me detyrë specialist për rendi në komisariatin e policisë Elbasan, inspektor Përparim Ballolli, 54 vjeç, me detyrë ndihmë specialist informacioni në komisariatin e policisë Elbasan, dhe inspektor Jonus Gjika, 60 vjeç, me detyrë ndihmë specialist për ruajtjen e dhomave të sigurisë në komisariatin e policisë Elbasan. Ndërkohë hetimet janë në vijim për të zbardhur rrethanat e ngjarjes dhe për të përcaktuar nëse ka pasur shkelje të procedurave të brendshme. Prokuroria dhe Agjencia e Mbikëqyrjes Policore po ndjekin çështjen në dinamik.